Shërbimi i transportit publik është një element i pashmangshëm i jetës në qytet. Në të shkuarën, shqiptarët ishin frekuentues të rregullt të linjave urbane. Të gjithë e mbajnë mend se si vite më përpara, transporti qytetas bëhej nga fugona të vegjël, ndërsa autobusët ishin të asfiksuar nga njerëzit. Sot, situata ka ndryshuar, por sërish shikon autobus të vjetër me sedilje të thyera, tavane të shqyera, pa kondicioner e me njerëz që ngjishen. Mbytesh nga ajri, nuk ka kondicioner. Munohen, vetëm gjeshur rrim aty. Shumë avash, na çmendë. Ky dokumentar është një vëzhgim mbi shërbimin e transportit publik në Shqipëri. Është ora 4 e mëngjesit, dhe në këtë park, 10 autobus nisin zgjimin për lëvizjen e qytetarëve. Një pjesë e madhe e njerëzve në kryeqytet frekuentojnë transportin urban për të shkuar në punë, shkollë apo destinacione të tjera. Parku që shihni në plane është i linjës Kombinat Kinostudio. Kjo është linja e parë që hap transportin e shërbimit urban në kryeqytet dhe fillon rreth orës 5 të mëngjesit. Si fillim procesi punës, kërkon që autobusët të ndizen për të ngrohur e më pas të merren në dorëzim nga shoferët për të qenë në shërbim të qytetarëve. Top Story ka ndjekur nga afër të gjithë rutinën që karakterizon ofrimin e shërbimit urban në kryeqytet. Shumë e vështirë vetëm të bën trafiku më tepër. Me shkërsit, që syri do t'jetë vetëm gjithmonë drejta, kupton? Autobusi parë fillon 5:05 dhe nuk kemi orar, domethënë, ke në këto edhe ka marrë fund, më kupton? Fillon 5:05 i parë edhe sipas radhës. Pastaj 8 orë kemi si punë, po trafiku bë punën e vet. Nga trafiku shko dhe 9 orë, shko dhe 10 orë. Domethënë, kur s'ka trafik e plotësojmë tamam normalisht, mbyllim punën. Aq sa na takon. Ky shërbim ka ndryshuar nga viti në vit, por që ende mbetet shumë larg standardeve të vendeve perëndimore. Shpeshherë kemi dëgjuar qytetarë që ankojnë për autobusët që ofrojnë shërbimin qytetas në Tiranë. Situata paraqitet me probleme më të mëdha në linjat që shkojnë deri në periferi të Tiranës. Qytetarët ankohen për orare të cilat nuk respektohen, fluksi në autobus dhe mosndezja e kondicionerëve. Me gjithë përpjekjet për të investuar në transportin publik, sot në Shqipëri ende mund të përballesh me pamje ku njerëzit ngjeshen me njëri tjetrin në autobus. Aktualisht, në qytetin e Tiranës operojnë rreth 16 linja urbane, të gjitha të licencuara nga bashkia më e madhe në vend. Autobusët që përdoren për shërbimin urban në Tiranë, në total, janë 309. Por problemi qëndron se jo të gjitha linjat kanë një flotë të rinovuar me autobus. Pas arritjes së çmimit të biletës, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj premtoi transformim radikal të këtij shërbimi të amortizuar në kryeqytet. Në realitet, gjërat kanë ndryshuar, por jo me standardet e kërkuara nga Bashkia e Tiranës. Autobusi që shihni në pamje me ngjyrë të gjelbër është i linjës së Unazës. Ne realizuam një udhëtim me të për të parë nga afër se si ofrohet ky shërbim për qytetarët. Sa po ngjitesh brenda, shes se autobusi merr më shumë njerëz se kapaciteti që ka. Kjo përbën një shkelje ligjore, e në të njëjtën kohë shkel edhe standardin për ofrimin sa më cilësor të shërbimit.
Por, më problem se te imbushja me njerëz është se vetë mjeti duket jashtë të gjithë standardeve. Kjo pjesë e tavanit, që bën këtë zhurmë të frikshme, mund të bjerë nga momenti në moment. Në kushte skandaloze, janë edhe sedilet ku ulen qytetarët. Të gjitha janë të thyera, të shkëlyera apo të zgaravitura. Ndërkohë, që për ofrimin e shërbimit ajrosjes nuk mund të flasim, pasi siç e shikoni nga këto pamje, është i shkatruar dhe jashtë funksionit. Qa janë me ngjyrje shilje në Tornados, operon në një nga linjët kryesore të Tiranës. Nuk bëhet fjalë për standard, sepse në pikun e verës, ku shkon 40 gradë, s'kan kondicioner, nuk cendilje kanë, janë ato buzë me cendilje të kutizhuara, që s'kan ku ullet edhe një invalid. Jo më një udhëtar i zakonshëm. Janë inventari vjetër kryesisht edhe inventari është plotësuar kryesisht me ato buzat përdorur. Edhe pse boja me të cilin është lyer autobusi, nga jashtë të jep përshtypje se ai është i ri, përveç dëmtimeve që ka brenda, shikoni se çfarë ndotje shkakton në ambient. Top Story ka shoqëruar nga pas këtë autobus rreth gjysmën e rrugës që ai përshkon çdo ditë, dhe në çdo dhënie gazi, nga autobusi dilte një shtullung bloze. Porcelani është linja e radhës që kemi vëzhguar. Kësaj linje vitet e fundit i janë shtuar disa stacione, duke mbuluar me shërbim edhe zonën e freskut. Oraret e autobusëve janë të sakta, por problemi qëndron te imbushja e tyre. Frekuenca e lëvizjes shkon nga 4 minuta deri në 7-8 minuta në funksion të oraret. Oraret e mjesit shkon 4, pastaj në oraret e darkët shkon 7-8. Ne realizuam një udhëtim nga fresku në qendër me një prej autobusëve të Porcelanit. Siç e shihni edhe në këto pamje, autobusi është i tejmbushur, madje për këtë arsye, pasagerët po grinden me njëri tjetrin. Tyrtoria autobusit pres. Pyes ty. Ja më pak lutem, ja pikë. Jep me. Ditën që ne zgjodhëm për të udhëtuar, po binte shi, dhe u i kishte deportuar brenda autobusit. Udhëtimi nga fresku nuk zgjati më shumë se 20 minuta për të mbërritur në qendër. Në ditët me trafik, kryesisht në fillim të javës, një qytetari i duhet 45 minuta për këtë udhëtim. Nëse dikuj do t'i duaj që më pas të merrte linjën e Kasharit për të shkuar në punë, duhet të pres. Ky autobus është i linjës së Kasharit. Kjo linjë ka vetëm 2 të tillë në inventarin e saj, dhe kjo bën që nisja nga stacioni i parë do të jetë çdo 30 minuta. Ankesat e qytetarëve janë se linja e Kasharit, Astirit dhe Ysberishtit nuk kanë orare fikse të nisjes. E përdorim urbanin, presim këtu. Kemi ka 1 orë për në Ysberisht, s'kart, edhe presim kogja. Varet si vjen autobusi, varet si vjen autobusi, varet. Gjysore, 20 minuta, varet si vjen. Shumë avash, na çmendën, shumë avash. Sa i thanë edhe njerëzit, do vem punë, kemi orarit se kanë shoferat pushimta. 1 orë me vonesur. Mjeti duket i ri dhe brenda standardeve, por ajo që të bie në sy është abuzimi i punojësve, duke shkaktuar vonesa të pajustifikuara. Autobusi i Kasharit ndalet në stacione për më shumë se 2 minuta, madje ka raste kur kjo vonesë shkon deri në 10 minuta. Vonesa shkakton një irritim te pasagerët, të cilët kërkojnë të mbërrinë në kohë në destinacionet e tyre. Buzina erë, njese në darkë, vetëm plotësh. Shkojmë në punë, vim nga puna dhe në darkë po ashtu është. Monohen, vetëm në gjeshur rrim aty. Problematika futet brenda, mbytesh. Mbytesh nga ajri, nuk ka
kondicioner. Te i mbushur me njerëz edhe pa kondicioner. Kjo vajzë është 19 vjeç dhe përdor çdo ditë linjën e autobusëve të Tufinës për të shkuar në shkollë. Sipas saj, autobusi i duhet rreth 1 orë që të mbërrijë në qendër, ndërkohë që është i të mbushur. Po pres autobusin do shkoj deri në qendër, sepse jam studente dhe më duhet të shkoj në mësim. Gati 1 orë e pak. Është shumë e tmerrshme faktikisht. Ka shumë njerëz, ne ngjeshemi për ditë dhe normalisht që krijojmë dhe konflikte me njëri tjetrin. Unë ngrihem në orën 6:30, bëhem gati dhe nxitoj për ta kapur autobusin, me shpresën që do kap të parin, sepse nëse ai më ikën, më duhet të pres edhe shumë kohë për të kapur tjetrin dhe nuk kam shkuar asnjë ditë në orën fiks në shkollë. Ne shoqëruam studenten në udhëtimin e saj drejt qendrës dhe vajza kishte të drejtë. Autobusi po shpërthen nga fluksi njerëzve, aqsa nuk mund të mbyllesh as dyert. Pavarësisht se kapaciteti lejueshëm në një autobus shkon deri në 40-50 vende. Këtu shohim dyfishin e pasagjerëve. Një tjetër shkelje që vihet re në këtë linjë është mungesa e uniformës së Fatorinos dhe të shoferit. Madje, as biletën e Urbanit, ky Fatorino nuk ta ofron. Falë zotëri, pse s'prisi bileta? Ku keni bileta? Bileta. Po më se mora bileta? Së dha bileta? Ja. Së më da. Tani jemi në fillim të rrugës së Dibrës dhe ora ka shënuar 7:30. Teksa shoqërojmë studenten, jashtë bie shi. Autobusi nuk ka sistem ajrimi, por ka hapur dritaret për qarkullimin e ajrit. Fatorino dhe shoferi tashmë e kanë kuptuar që po filmohen nga ekipi ynë dhe për këtë shtuan shpejtësinë e lëvizjes së mjetit. Tani mbërritëm, ora është 7:43 minuta, ne sot mbërritëm më herët se sa ditët e tjera, sepse ato e kuptuan që në autobus ishte një kamer dhe normalisht që ecën pak më shpejt se sa herët e tjera. Sepse nëse nuk do kishte një kamer të tillë, ne do mbërrinin në orën 8 apo 8:05. Operatori i linjës së Tufinës shprehet se i kupton ankesat e qytetarëve, por jo e gjithë përgjegjësia bie mbi ta. Te imbushja e autobusit vjen si rezultat se nuk mund të përdorin të gjithë flotën e mjeteve. Sipas një udhëzimi të bashkisë, rreth 20% e flotës së autobusëve duhet të qëndrojnë në park pas një arsye. Transporti publik ka gjithmonë problemet e veta dhe asnjëherë nuk mund të themi që mund të arrihet maksimumi transport publik. Aq më tepër në një qytet të madh, siç është Tirana. Probleme ka, dhe unë jam shumë dakord me qytetarët të cilët shpesh ankohen për shërbimin, por jo çdo gjë varet nga ne operatorët. Transporti urban duhet të ofrojë shërbim për të gjithë personat pa asnjë diskriminim. Por kjo nuk ndodh për invalidët. Jemi duke folur këtu për atë kategori personash të cilët mbeten të izoluar, pasi shteti dhe shoqëria nuk ju krijojnë hapësirat që të lëvizin. Janë mbi 6800 persona me aftësi të kufizuar në vendin ton, të cilët janë të izoluar për mungesë të infrastrukturës. Sokol Murataj, në vitin 1997, pas një aksidenti të rënd, humbi aftësinë e të lëvizurit. Por, pavarësisht kësaj, ai ka gjetur forca që të përballojë jetën, si dhe të gjejë mënyra për të mbijetuar. Nëse transporti publik do të ofronte aksesin e lëvizjes për njerëzit që janë në karrocë, atëherë edhe kjo pjesë e shoqërisë do të ishte më aktive. Po se do ide? Jo, po është problem. Nuk mund të futemi këtu, e kupton?
Është ajo gjëja që hapet? Nuk është për ajo, nuk është të prishur. Po pse është prishur ajo? Ha? Shtyje çik më parë ato ikës, do ty bëj. Më sa fash. Ke problem? Po ti ja vetëm të rritje çika të hape. Ë? Të rritje dhe hape çik lutem. Po si ka mundësi? Do ty shtykur. Pse nuk funksionon? Jo, nuk funksionon ashtu. Se shiko, tani, autobusi vjen anash, automatikisht hapet rampa dhe hypën invalidi. Kështu që një autobus është jashtë kontrollit, jashtë servisit, nuk i funksionon. Qoftë edhe manuale, ka nga ato manuale, edhe e shtrin dhe faturina ose shoferin ndihmon. Në Shqipëri, numërohen rreth 2500 individ me dëmtime të shtyllës kurrizore, por të gjithë këta persona, fatkeqësisht, nuk mund të përdorin transportin publik. Ne, së bashku me Sokolin, pritëm edhe autobusin e radhës, me shpresën se do të realizonim hyrje në të. A mund të hypi ka rampa? A pse nuk funksionon? Ha? Shiko, në fakt rampa duhet funksionoj, sepse është me ligj. A e pat që nuk funksionoj? Pavarësisht vështirësive me të cilat përballet transporti urban, Sokoli ngre zërin ndaj bashkisë dhe operatorëve që t'i krijojnë kushtet për udhëtimin qytetas. Kanë më shumë nevojë për një transport urban të integruar, siç është ajo rampa që nuk funksionon. Ose duhen konceptuar stacionet e autobusave që personi nëse bie shi të rri poshtë edhe të ketë shërbim urban të aksesueshëm. Kjo nuk funksionon. Dhe shumë persona kanë problem. Dhe mendoj kur nuk funksionon në qendër që është, si mund të funksionojnë në periferi. Përveç problemeve që kemi përmendur deri tani, ne konstatuam gjithashtu se në asnjë stacion nuk janë të publikuara oraret se kur kalon autobusi. Kjo mungesë transparence shkakton konfuzion tek njerëzit ose turistët, të cilët nuk e njohin qytetin. Duke nisur nga data 1 shkurt e vitit 2016, Kryebashkiaku i Tiranës rriti çmimin e biletës në 40 lek, me argumentin se cilësia e transportit urban do të ndryshonte. Ne jemi shqiptar. Të gjithë biznesit, përfshirë dhe këto operatorë, këto mendojnë vetëm të fitojnë, jo të ofrojnë shërbim. Unë them që duhet mendojnë më para të ofrojnë shërbim, standard, që udhëtarët jenë të kënaqur me shërbimin që këto ofrojnë, pastaj të tjerat vinë vetë, edhe rritja tarifës apo problemet të tjera, po tarifat që nuk çojë, rritja tarifës nuk çojë në përmirësimin e cilësisë transportit qytetar. Mund të duket absurde, por vetë operatorët e shërbimit urban e pranojnë se rritja e çmimit të biletës nuk solli rritje të cilësisë së shërbimit. Ja, nuk dikaj. Po kjo nuk është e varë thjesht me çmimin, është e varë me transporti publik operon në nuk është një laborator që u rrit çmimi dhe ndikon direkt ke eceria punës. Ne jetojmë në një qytet që ju e dini vetë që është sot transporti është trafiku gjithëmershëm. Problemi kryesor që ka transporti publik sot është kursia dedikuar. Nëse në pjesën e parë të emisionit pasqyruam kushtet e degraduara të transportit publik, tani do të përllogarisim marzhin e fitimit për çdo linjë urbane. Fillimisht, do t'i referohemi statistikave zyrtare të operatorëve për sa i përket numrit të pasagjerëve që ata kanë çdo ditë. Sipas statistikave tona, frekuentohet rreth 30 deri 35.000 qytetarë në ditë. Por kjo nuk do thotë që përkthehet direkt në të ardhurë, sepse aty është një masë shumë e madhe deri 60% e njerëzve që kategoritë që përfitojnë udhëtim falas.
40%, 35-40% është me biletë. Kjo linjë ka në flotën e saj rreth 30 autobus, prej të cilëve dalin në punë 26 ose 27. Pjesa tjetër qëndron rezervë sipas kërkesës së Bashkisë së Tiranës. Nga 35.000, që është numri total i pasagjerëve në një ditë, rreth 40% e tyre janë me biletë. Pra, 14.000 qytetarë në ditë paguajnë bilet në linjën e Tiranës së Re. E përkthyer në para, kjo linjë qarkullon 5.6 milion lekë të vjetra në ditë, ku më shumë se gjysma e kësaj vlere shkon për mbulimin e shpenzimeve. Shpenzimet korrente arritën mbi 40%. Edhe ne jemi detyruar që gjithë të rritje ne i bëjmë kurrizë. Dhe kjo automatikisht do ndikojë ke cilësia e shërbimit, sepse ne jemi detyruar që ulim numrin e mjeteve, po flas sidomos për orët mbasdite. Shkojmë tek një linjë tjetër. Linja Kombinat Kino Studio është linja tjetër që mban peshën më të madhe të transportit të qytetarëve. Kjo linjë ka në inventarin e saj 38 autobus, prej të cilëve 22 janë të vitit 2013 dhe 16 të tjerë të vitit 2002. Në linjën tonë, nga statistikat që kemi bërë, në ditë e frekuentojnë rreth 66.500 pasagjerë, të cilët janë 37% me bilet nga kjo shifër dhe 57% me abone. Nëse bëjmë një përllogaritje të thjeshtë, këtë linjë e frekuentojnë mesatarisht rreth 24.600 qytetarë me bilet. E përkthyer në para, kjo linjë qarkullon mesatarisht në ditë 9.8 milion lekë të vjetra, ku më shumë se gjysma e tyre shkojnë për shpenzime koherente. Marzhi i fitimit në këtë linjë është akoma edhe më i lartë, rreth 5 milion lekë në ditë, pa llogaritur abonet mujore. Top Story ka analizuar edhe linjat fundore për të parë se sa është qarkullimi ditori i pasagjerëve i përkthyer në para. Linja e Saukut ka një flot prej 20 mjetesh sipas kontratës që ka me Bashkinë e Tiranës. Afërsisht mund të themi që rreth 20.000 qytetarë janë ato që lëvizin në linjën tonë. Për linjat fundore, aboneja shkon nga 50 deri në 65%. Në linjat unazore, pastaj ky raport ndryshon, që në linjën e Saukut janë diku ke 60-65% me abonesë. Në këtë linjë, rreth 35% e qytetarëve paguajnë bilet. Le ta bëjmë më të thjeshtë për qytetarët, duke folur me shifra. Mesatarisht, pasagjerët që udhtojnë me bilet çdo ditë me itinerar janë 7.000. E përkthyer në para, kjo linjë qarkullon rreth 2.8 milion lekë, ku gjysma e tyre janë për shpenzimet. Një tjetër linjë që ka fluks të madh udhëtarësh me zgjatjen e stacioneve deri tek Fresku është ajo e Porcelanit. Afërsisht është diku ke 25.000 veta. Ja, me bilet janë 40% dhe 60% janë me abonet. Sipas përllogaritjes, janë rreth 10.000 qytetarë që udhtojnë mesatarisht çdo ditë me linjën e Porcelanit, duke përdorur biletën prej 40 lekësh. Vlera që qarkullon kjo linjë është 4 milion lekë të vjetra dhe sërish, gjysma e saj është fitim. Pra, me këto kushte minimale të transportit publik, kjo linjë fiton rreth 2 milion lekë të vjetra në ditë. Të ardhat për të rrit investimet, për të rrit këto nuk dalin. Gjithmonë vinë gjithmonë edhe më poshtë. Linja Sharr ish uzina Dinamo ka një flot prej 26 autobus, ku 2 prej tyre qëndrojnë rezervë. Ndërkohë këtu, numri të punësuarve është 97 dhe një pjesë e mirë e tyre janë me abone. Po qytetar ka, prej në 10.000 veta. 73% në sondazhet që kanë bërë ne, unë që kam bërë sondazhet, i ka bërë pothuajse një javë komplet, 78% janë me abonera dhe me këto kartat e invalidit, veterane lloj-lloj që ka. Pjesa tjetër është bileta. Në këtë linjë, udhëtojnë me bilet mesatarisht në ditë 2700 qytetarë. Vlera në para që qarkullon kjo linjë është rreth 1 milion lekë.
Edhe pse me rritjen e çmimit të biletës, pothuajse për të gjithë operatorët është shtuar qarkullimi i paras. Kjo nuk ka ndikuar në rritjen e cilësisë së shërbimit, pasi janë disa faktorë të tjerë që penalizojnë transportin publik. Ulja e shpejtësisë së autobusëve është një problem që shkakton jo pak irritim tek pasagjerët. Marrëm një statistikë thjesht, shpejtësia mesatare në Shqipëri është 9 deri 11 km/h. Që është absurd. Që të bësh sot me nisesh për shembull, flas për linjën e Tiranës-Re që është linjë e madhe, me ngarkesë madhe. Ne na shkon një cikël 10 km mbi 1 orë. Ka që autobusët punojnë me frekuenca, jemi detyruar ta ulin shpejtësinë, sepse ndodhin bllokime që ju dini shumë mirë se ju këtu jetoni. Trafiku ndikon jashtëzakonisht në shërbimin qytetit që ne ofrojmë. Jo vetëm tek linja jonë, por në tërësi në gjithë linjat që operojnë. Shtimi i korsive të biçikletave, si dhe mungesa e një korsie të dedikuar për autobusin, bën që qytetarët të mbërrinë me vonesë në destinacionet e tyre, sidomos në oraret e pikut. Një diçka tjetër që ka ndikuar shumë paktën ke ne, për sa i përket shërbimit, janë dhe grevat e pafundme që kanë 6 muaj që ndodhin për ditë. Edhe jemi linja më e penalizuar për sa i përket si grevave, si festave. Pas një lembrim, pas një gjë, ne na bllokohet puna. Absurdi më i madh është dita pa makina. Kryetari pas këtij doli tha që do të përdorin transportin publik, do blloku transportin publik. Tani se ku do ishte ky transport që do hypshin njerëzit? Unë nuk di. Faktor tjetër negativ që ndikon në cilësinë e shërbimit urban është mos kompensimi i kategorive në nevojë që udhtojnë falas. Unë kam gati 7 vjet që i operoj në këtë linjë dhe s'kem marrë asnjë kompensim, asnjë diçka. Dhe asnjë, ku them, as abonë studentit, as invalidët, as veteranët, as paravelgjikët, po të gjitha llojet e këta. Sipas një dokumenti që ka siguruar Top Story, këtë handicap e njeh edhe vetë Bashkia e Tiranës, e cila në 26 janar të vitit 2018 i ka kërkuar në mënyrë zyrtare Këshillit të Ministrave që të nxjerrë aktet në ligjore në mënyrë që të zbatohet ligji për kompensimin e këtyre kategorive. Jemi në Shkodër, në qytetin e biçikletave, por që dikur kishte ekskluzivitetin e prodhimit të autobusëve për të siguruar transportin qytetas. Uzina e montimit të autobusëve ka qenë pikërisht këtu, por që pas privatizimeve nuk ka mbetur më asnjë shenjë prej saj. Sot, vendi i uzinës është thyer në një lagje të mirëfillt shkodrane, duke shuar çdo gjurmë të së shkuarës. Për shkak të traditës së kaluar, në Shkodër, vjet re sinjalistika për oraret e autobusëve dhe destinacionet që kryejnë linjat. Megjithatë, këtu kemi mungesë të stacioneve të autobusëve. Dhe sot në Shkodër funksionojnë 2 linja shërbimit urban. Shkodër Zogej Shkodër, Shirok Zogej Shkodër dhe Fermentim Baqallak Fermentim. Siç e shihni edhe nga tabelat, dikur në qytetin e Shkodrës kanë funksionuar 4 linja qytetase. Por, që nga viti 2012, 2 prej tyre nuk funksionojnë më, pasi qytetarët kanë zgjedhur të përdorin biçikletën në vend të autobusëve të amortizuar. Them të drejtën, tuniste natyra e Shkodrës dhe numri i qarkullimit edhe me studimin që publikohet në lidhje me transportin, një nga linjat është e Shkodra përdor shumë biçikletë dhe po të thush ashtu shumë mas. Normalisht në këto janë 2 linjat kryesore për momentin që kanë shpallë interes dhe firmat që kanë hinë konkurim.
Operatorët aktual të linjave urbane në Shkodër, pothuajse, janë lënë jashtë kontrollit. Ata nuk kanë investuar prej shumë vitesh, për shkak edhe të interesit të ulët të shkodranëve. Autobusi që shihni është i linjës Baçallëk-Fermentim dhe në shkelje me ligjin. Ai është veshur me reklama të ndryshme. Kjo linjë ofron shërbim nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 22. Gjatë paradites, kjo linjë është çdo 15 minuta. Më pas, i rallon autobusët dhe ofron shërbim çdo 20 minuta. Në inventarin e saj, kjo linjë ka 7 autobus. Linja tjetër, që ofron transport publik në Shkodër, është Qendër Shirok Zogaj. Kjo linjë nis nga puna në orën 6:15 dhe mbyllet në orën 14:30. Në total, kjo linjë ofron vetëm 4 udhëtime në ditë dhe ka vetëm 2 autobus në inventarin e saj. Jo, viteve të fundit nuk janë, por plotësojnë kushtet qoftë për invalid me shkallën, me ajrin e kondicionuar. Pra në lidhje, në kushtet teknike janë përcaktuar sepse janë përcaktuar nga shërbimi i transportit rrugor me komoditet, me kolodim, domethënë këto kushte teknike që plotëson mjeti. Janë rreth 800 pasagjerë në ditë që frekuentojnë linjat urbane në qytetin e Shkodrës, ndërkohë që çmimi i biletës është 30 lekë. Dhe për shkak të fluksit të vogël, çdo gjë është lënë në mëshirë të fatit. Në qytetin e dytë më të madh të Shqipërisë, në Durrës, pasagjerët dhe turistët nuk mund të përdorin transportin urban dinjitoz. Stacionet e autobusit janë çdo standardi, me stola të thyer dhe tavan që pikon kur bie shi nga të gjitha anët. Këtu rrim gjithë pasagjerët e Golemit, të Shkozetit, Çavzotit, në fjalë ka shumë lëvizje, ka shumë popullsi, edhe detyrimisht duhet një strehë. Edhe është shumë e thjeshtë për disa lomorina çfarë duhet vesh këtu, ose nga ato plastiket, e kanë në mazdore, këtë e ka në dorë bashkia. Qyteti Durrësit e ka përqendruar transportin publik në duart e 2 operatorëve, të cilët ofrojnë shërbim në 6 linja. Në total, të gjitha këto linja kanë në inventarin e tyre rreth 39 autobus. Në 14 mars të këtij viti, Këshilli Bashkiak i Durrësit ka miratuar vendimin për rritjen e çmimit të biletës pas ankesës që kanë bërë 2 operatorët për rritjen e shpenzimeve. Me shka me përvallohet do të në pension 100.000 lekë. Me ngrit biletës më një përvallojnë. Valaj, unë për vete, jo njerë në gjemi pensionist. Ne majmë 150.000 lekë, paguajmë drita, të ujë, qumësht, po ngelli për bukë, pasaj mix ngelli. Por, rritja e biletës nuk pati efektin e dur tek cilësia e shërbimit. Ta shi më nduka se fatale, gjatë verës atë. Hapin qik dritare, atje kush ndes kondicionere, qa. Nuk ka kondicioner. Këtu, ndodhemi në qytetin e Fierit. Me sy të lirë, duket se ky qytet ka shumë linja urbane që ofrojnë shërbim për qytetarët. Por, në fakt, të gjithë këta autobus janë për shërbimin rreth qytetas. Aktualisht, në Fier është vetëm një linjë që ofron transportin publik brenda qytetit. Aktualisht në qytetin e Fierit operojnë 17 linja, 16 janë rreth qytese dhe 1 është qytetese, brenda qytetit. Ne qëndruam për më shumë se 3 orë në qytetin e Fierit për të vëzhguar linjën që ofron shërbimin e transportit brenda qytetit. Këto janë stacionet ku duhet të kalonte autobusi që ofron shërbim për qytetarët. Por, autobusët nuk dukeshin kurkund. Madje, as banorët e Fierit nuk e din me siguri nëse ky qytet ka linjë urbane. Nuk e di me thënë drejtën, si jam lidhur me to
Nuk kam parë. Ne kem shkretët, që do bëjmë dhe invalid jemi, po. Kur zgjejmë, kështu ikim neve. Nuk ka pasur më duket e më përpara, kur ishte rruga e rregullt, jo tani që s'ka, unë s'kam parë në njerë. Jo, nuk ka. Brenda për brenda? O, nuk e di brenda për brenda. Këti nga fshatrat e di që ka në Levan, fshatrat në Prakull. Tani po bëjmë punime, ju po shikoni vetë. Megjithatë, linja urbanistike ka qenë e rregullt. Nuk ka përva. Nuk e di mirë. Stacionet e autobusëve në qytetin e Fierit kanë oraret e linjave të afishuara, por edhe në këtë qytet nuk ka stacion të mirëfillt ku qytetarët të presin. S'kan çfarë mund të investojnë më shumë se edhe infrastruktura e tillë është, domethënë, për mjetet. Domethënë i plotësojnë standardet ato mjete, prandaj kemi vënë brenda 15 viteve ato mjete. Përfaqësuesi i Bashkisë së Fierit thotë që mjetet e transportit publik janë brenda standardeve, por këta autobus janë ndër ndotësit më të mëdhenj të qytetit. Shtullunga tymi lëshojnë sa herë që drejtuesi i autobusit shtyp pedalin e gazit. Sipas të dhënave të bashkisë, numri mesatar i pasagjerëve në një ditë për linjën e qytetit është tepër i ulët, ndërsa çmimi i biletës shkon 40 lekë. Të gjitha linjat aktualisht janë rreth 7 deri në 8.000 udhëtarë në ditë, kurse linja e qytetit s'para ka shumë frekuentueshmëri, janë rreth 40 deri në 50 qytetarë në ditë. Ne udhëtuam edhe drejt qytetit Vlorës për të sjellë një panoram të transportit publik. Në brendësi të qytetit, që pret mijëra turistë në vit, shikon këto stacione autobusësh. Transporti publik në këtë qytet ofrohet ende me tarifën e 30 lekëve, por qytetarët shprehen të pakënaqur nga shërbimi që marrin. Unë iki në këmbë, s'kam lek në këmbë. Po presim. Presni gjatë në stacion? Sepse vi. Herë presim, herë vina qas, herë jemi të kalaja, jemi lartë, herë na vjen 3 herë në ditë urbani, 2 herë në mëngjes, njërë në drek, edhe njërë tashti në bazë dite dhe kaq. Edhe ikim na rapi në shpinë këmë. Vojnë, si fëmija edhe ne, vojnë. Kushte bashkë. Autobusi znezas kondicioner pas 2 herë sapë. Po më këmë tona 90 vjeç. Më mirë kemë besua këmbëve. E diu që nuk e ke shumë, deri aty e kthejmë pra. Linjat që operojnë në Vlorë janë 7, ndërsa numri mesatar i qytetarëve që frekuentojnë një linjë është rreth 5.000. Këtu jemi në parkun e autobusëve në Vlorë, që nga 1 janari këtij viti, Bashkia e Vlorës vendosi që të pezullojë këtë shërbim për shkak të humbjeve që shkaktojnë në 440 milion lekë. Megjithatë, mes kushteve të mjerueshme dhe teknologjisë, Vlora ka bërë përparim. Këtu, sheh autobus të amortizuar dhe stacione të shkatruar, por njëkohësisht ka edhe tabela elektronike për oraret e mbërritjes. Top Story pasqyroi transportin publik vetëm për qytetet e mëdha të Shqipërisë. Në pjesën më të madhe të qyteteve të tjera, transporti publik nuk ofrohet fare.